Tani para se të ham dark, duhet ta bëjmë darkën. Edhe ne ja u tregojm si gatuajm darkën. Un kam ardhe nuk u la me vete, kam vënë për parsën, nuk po mungon gota e verës, edhe mirë se të gjej. Mirë shtërjani. Të bujtina si deri. Ju falenderoj. Jam të gjithë koçarët mjeshtra, po dhe, si mjeshtërjani ka pak. Kështu më kanë thënë. Edhe e kam provuar, që është e vërteta. Se ke provuar, pa mamë. Nuk i themi të gjitha. Në fakt, i pëshoj që kështu tha, po pëse vetëm të laqina? A do ti ishte ishin shumë kështë. Kështë ka i shumë njerës. Ka i shumë njerës. Se dhe nësa këshim ardu nga Tirana, të ditë e kuptër. Por tani, bas 2 vjetësh, unë nuk po e njo më këtë vënd. Ka i shumë ka ndryshuar në 2 vjet? Pak, mua më duket pak. Pak, jo, unë s'po e njo më vëndin. Gjithsesi, unë po ndaloj te kuzhina. Po ndaloj te kuzhina, nuk do gatuem lakra në korsh, po do gatuem atë që është një tjetër tradit e korçare. Që quhet? Quhet paf me qofte korçe. Kështu që më korçare se qofte korçe nuk ka. Tavë me qofte korçe. Tani, që kanë qofte e korçet, nusha ka qofte e Vlorës? Mish i grirë është të paktën, ka tre lloj mishe të nda. Që përzien? Ka mish dashi, në që këdhjam dashi, ka mish qigji, ka mish vici dhe mish gici. Jam përzirë tre lloj mishe. Tre lloj mishe. Qepën, odrën, si një lloj si qofte e Vlorës, rigon, paktën, në energjik ose në jazëm, si që temin në korsh. Si thoni në energjiku t'jo? Në jazëm. Në jazëm. Në jazëm, vezë, për koka vezë. Ka shumë gatuen korçarët, sa ka nga shumë emra në fjallorë për guzhinën, sa nuk i gjenë asë një qytet tjetër, edhe në Gjirokastër, në fakt. Po në korsh ka shumë emra për e ndë guzhinës, për erëzat, për gjithë shka, ka pa fundë. Ka shumë, është pa fundë, në thëmë guzhinë, si do mos pjesa e brumrave shumë e lartëshme. Me brumrat mbaruam, kemi mishin tani. Do të thënë këtu i kemi përzier të gjitha. Kemi përzier të gjitha. Brumi është gati për të bërë qoftet, do bëjmë qoftet dhe pastaj do përgatitim pjesën tjetër të tavës, që është qepa. Kryesisht kjo qepa e ëmbël e Bozhigradit, me specin e kuq. Qepa të kuqe janë ato? Jo, kjo është qepa e bardhë. Qepa e bardhë. Qepa e bardhë e Bozhigradit me specin e kuq. Me spec, çfarë mbushim spec, a me sa s'po të pyes, po të shikoj, jo nuk po flas. Se nuk e di si është tava e. Do fillojmë të bëjmë qoftet në fillim. Unë zëra se nuk jam. Jep një tavë me. Me gjithë të mund ta zësh, unë nuk jam, se unë nuk pushoj se pyeturi. Edhe kam ca pyetje. Ç'është të them? Gëzuar për darkën e Korçë.